Dhe hajta bëjmë të sinqertë. E dyta, votimi emigrantëve. Tani, në lidhje me votimin e emigrantëve, ne kemi çuar prapë propozimin i cili pjesërisht në një pjesë të madhe është marrë në konsiderat nga ajo që unë shoh aty, se ne kemi propozuar rastin e variantit të votimit jo në ambasada, sepse ne mendojmë që ambasadat janë zgjatim i pushtetit aktual. Nuk jemi në atë fazë. Ambasadat tona në botë janë zgjatim të pushtetit Tiranës. Pik. Dhe ne i kemi përjashtuar, dhe këtu është mirë që është përjashtuar. Ndërkohë kemi qenë për variantin e votimit fizik me post, sepse ky është varianti sot më i sigurt në botë, sepse siç ju e dini, ne na ka rënë dy herë sistemi akshit, pra sistemi jon elektronik nuk është i fortë. Dhe ti po bëre pikërisht. Tjetër çështje. Pikërisht, dhe ti po bëre votimet përmes një sistemi që është vërtetuar dy herë që nuk i ka rezistuar sulmeve, ne kemi probabilitetin që të mos kemi rezultat të saktë, se me një klik ai kalon 10.000 vota, 100.000 vota, ku diun. Dhe këtë ne jemi kundër. Këtu tani, po ta shosh me vëmendje, është çështja e llojit të postës. Pra, tër diskutimi aty është që për gjykimin ton duhet të sankcionohet që të thuhet nëpërmjet postës ku KQZ-ja autorizohet të bëjë një tender ndërkombëtar me një post të sigurt. Pra, jo me postën shqiptare. Çfarë dua të them? Postën e Gjermanisë. Jo, ka është DHL-ja, është janë shumë posta ndërkombëtare të cilat janë të sigurta dhe që nuk e ndosin reputacionin kur në botë për zgjedhjet shqiptare, se janë kompani që vlejnë në bursë nga 30-40 miliardë dollar. Tani, tër diskutimi është aty që ne të mos kemi asnjë dyshim. Po. Edhe pse teknikisht është shumë e vështirë ta manipulojë dhe posta jonë, sepse ato kur certifikohen, ai voton në Toronto. Ai voton në Toronto, i vjet vula e postës Torontos. Është e vështirë që posta janë të ketë gjitha këto vula, por gjithsesi, për të shmangur zhoj debati, ne duhet kalojmë në variantin që bëhet me një post asnjëanse, pra jo me postën shqiptare, bëhet me një post e cila tenderohet me një tender ndërkombëtar. Ka DHL, ka shumë nga këto që janë sigurta. Ka shumë posta që mund të shfrytëzojnë, po. Dhe këto të dyja janë shumë të rëndësishme. E treta, dhe për ta mbyllur të mos marr kohë kolegëve, është pjesa e sistemit ton elektoral. Pra, do jetë proporcional kombëtar me lista të hapura, me prag X%, a do jetë me 4 zona, a do rri siç është. Unë mendoj që ndëndja e sistemit siç është pabesie e madhe që bëhet kombit shqiptar. Pse? E do klasa politike. Unë kështu e mendoj. Ta jo, kanë fuqin e do të vërtetë ta ndryshoj. Unë besoj që derisa nuk e kanë sjellë, nuk e duan, por është pabesie e madhe që i bëhet kombit shqiptar dhe drejtës votës. Pse? Sepse ndarja e Shqipërisë në 12 rajone e minimizon fuqinë e votës, e relativizon fuqinë e votës. Sot në Kukës del me 14.600 vota një deputet, në Vlorë del me 8.500 vota një deputet. Ndërkohë, deputeti Zoti Krashi është deputeti Dibrës me sa diun. Miraton ligje në parlament që nuk i përkasin vetëm Dibrës, si përkasin dhe Vlorës dhe Shkodrës. E përpasoj duhet vlerësohet nivel kombëtar çdo deputet. Po, po, për shembull, të them diçka, zoti Braçi, i cili ishte në front line të martën, e hodhi poshtë ide, si ide ti personale, duke thënë që kjo mua më largon si deputet. Pra ky është shqetësimi që ai ngriti. Mua më largon nga zona, sepse un jam deputeti i qarkut Fieri. Po, ndërkohë Fieri fillon nga Kavaja tha deri në afër Vlorës. Zoti... Dhe un nuk konkretizohem, nuk shihem si deputeti fiks i atyre banorëve që i mbron realisht. Do të zgjedhin. Kjo s'është e vërtet, ndoshta... Stacionet televizive. Ndoshta Zoti Braçe ka parasysh... Do t'i zgjedhin stacionet televizive. Në bazë të hapësirës që do i japin... Nuk është me punën e televizioneve. Sa qindra e qindra kandidat. Tani unë kam vetëm një gjë dhe e mbylla. Kam vetëm një gjë dhe e mbylla. Po, për ta përmbyllur pra? Nëse ju mendoni, dhe të gjithë shqiptarët që na dëgjojnë mendojnë, që parlamenti i Shqipërisë sot është më cilësor se ai i Kosovës, le ta mbajmë siç e kemi. Por Parlamenti i Kosovës me një sistem proporcional kombëtar me lista të hapura, me prag 5% e kanë ata, vendet variojnë nga 3 deri në 5. Mua si Adriatik nuk më thotë gjë pragu. Pse? Duhet përfaqësosh X vunet popullore që të shkosh në parlament, patjetër. Por duhet gara të jetë hapur vetvete. Shikojeni Kosovën çfarë cilësie ka në parlament. Shikoni parlamentin e Shqipërisë, shikoni cilësinë e ligjeve dhe reformave. Hajde ta bëjmë majoritar. Shikojeni Shqipërinë të korrigjuar. Ja ta diskutojmë pastaj. Duhet me majt kshu apo duhet Zoti Braçi ndoshta ka parasysh që deputetët të caktuar janë kthyer në sultan të zonave të veta nën këtë parimin e sistemit 12 qarqeve. Unë mendoj që Shqipërisë nuk i duhet majt sistemi.